Emocioni i trajnerëve apo dhe skuadrave më shumë është ditët para ndeshës. Momenti që vjen dita e ndeshës është jemi më të ftohtë. Po përgatitja është shumë e rëndësishme, emocioni i përgatitjes se si ti do t'ja përgatitësh skuadrën, si është video analiza, si do ta motivosh, si do, sepse çështja e futbollit tashmë nuk është çështje këmbësh, është çështje koke. Dhe gjithë ideja është se si ti do ta përgatitësh psikologjikisht skuadrën, ekipin që kundërshtarin që ke përballë, edhe pse mund të jetë me vlera shumë të mëdha, siç ka qenë për shembull me Tottenhamin, që vlerat ishin të jashtëzakonshme. Por përgatitja është shumë e rëndësishme, është se si kundërshtari lëviz, se si a do jetë momentet e tyre kritike, si është dalja sun, si janë momentet e fazës mbrojtje. Të gjitha këto kanë një lloj përgatitje specifike që duhet hysh deri në detaj që ta përgatitësh skuadrën. Dhe gjithë emocionet ti duhet t'i shkarkosh skuadrës ditë mbas dite deri ditën e garës. Në momentin që ti hyn fush, pastaj gjithçka duhet të jetë akull. Akull, që të mos kesh emocione, me që se pak i kemi parë, ka shumë trajner që rëmben nga emocionet aty, së do mos në ndeshje të rëndësishme, ti si që the dhe pak më parë në fakt, ke punuar dhe jashtë Shqipërisë në Arabi, ma di e ndeshur edhe me fituesin e Champions të Azis, të më thënë. Po, ne në si vjetë ishe një eksperiencë ime, po ishim 18 skuadra, ku të 18 trajnerat ishin nga gjithë bota dhe Europa, francez, holandez, afrikan, spanjol, gjithçka. Po sepse ti e mundet arabe kanë bler për kemi dhe për protagonistët më të mirë. Dhe për fatin tim të mirë, ja të trajner kolegët mi ishin trajner shumë përgatit dhe një nga këto ishte edhe fituesi afrikani, fituesi i Champions League-s Aziz, një person me shumë vlera në atë zonë. Por ishte edhe francezi, ishte trajneri i kombëtarës Kamerunit, po ishte edhe spanjolli që kishin bërë shumë eksperjenca. Kështu që këto janë eksperjenca të jashtëzakonshme të vaja që fund ditës ne shqiptarët mos kemi më atë ndjenjë frytëtitje ndaj kolegëve tanë të huaj. Sepse gjithçka bëhet me punë, bëhet me përplasje, me orë pune, me orë vitesh, me ndeshje të tilla. Kështu që këto janë ndeshje të mëdha, ndonjëherë bëhen ndeshje të lehta, ndonjëherë bëhen shumë vështira. Edhe në Europë që kemi ndeshur edhe me ekipet shqiptare, por edhe me Shkëndinën e Tetovës në Maqedoni, kemi pas edhe ekipe shumë të mira në përplasje, por kemi pas momente që edhe i kemi kaluar, po dhe na kanë mundur, por dhe kemi mundur. Por në fund ditës futbolli është një lloj sporti që suksesi dhe dështimi ndaj një vizeholl. Diku je i suksesshëm, diku je i dështuar, por gjithsesi në fund ditës ose në fund vitit, objektivi është kryesor që ku kemi shkuar me këtë objektiv. Edhe është e rëndësishme në fakt sepse ky objektiv solli dy shkolla krejt të ndryshme futbolli, si Interin dhe Manchester City kanë përshtypje në këtë finale të Champions League-s. Si ka mundësi që dy loje krejtësisht të ndryshme loje, për shembull, nëse unë nuk gabojm, se nuk jam ekspertë, por ti jeno më korrigjon, italianët në përgjithësi luajnë me këtë pjesën e kundërsulmit. Nuk është se janë shjuar ndonjëherë për një lojë taktike e për të organizuar. Kaq e vështirë ti shënosh sa Të gjithë anglezët sepse fitojnë ata, nuk e kemi kuptuar. Pjesa kundërshtare me Interin duhet shpresojnë që nëse duan City ta shënojë golin përpara Interit, nëse është Interi që shënon golin parë, pastaj do të ketë probleme të mëdha. Mjafton një statistike e kësaj Champions League, 12 ndeshje